Mocioni për shkarkimin e qeverisë kaloi me votat e PDK-s deri në atë moment partner i juaj i koalicionit. Ishte i pritshëm një veprim i tillë nga ana e PDK-s dhe a e ndjeni veten të tradhtuar në këtë rast? Unë nuk e kam prit një veprim tillë, sepse kjo qeveri ka qenë qeveri e koalicionit, në cilin, themi, aksionar kryesore kemi qenë ne, LDK-ja dhe PDK-ja, me numër të njëjtë ministrave dhe me përgjegjësi të ndara në qeveri. Unë kam menduar që ata dhe përkundër asaj që mund të kenë një lloj rivaliteti me LDK-n, megjithatë respektojnë ministrat e tyre dhe përgjegjësitë e tyre që kanë patur. Kam menduar se nëse ka nevojë që të bëhet mocioni, atëherë do të duhej që PDK-ja ta bënte vetë këtë dhe jo që të shfrytëzonte opozitën si vegël ose të bëhet vetë vegël e opozitës për rrëzimin e qeverisë në cilën ata kanë qenë, si thonë, kam grështash në këtë rast, unë nuk flasë për nocionin e tradhtisë, por në qofë se është tradhtuar dikush, në të rinë tradhtuar vetë ministrat ose antarët e kabinetit që kanë qenë PDK-s në qeveri. Është e vërtet që ata do të kanë kërkuar që të pajtohemi, që zgjedhë të imbajmë në qërshorë, dhe kanë qenë disa biseda, 2-3 biseda dhe në mesmeja dhe kryetarit kuvendit, edhe në dërmjet në kryetarëve të partisë, ne nuk kemi pajtuar. Ne kemi thënë se duhet kjo çështje të shtyhet deri në fund mandatit ose nëse jemi të bindur që nuk kemi gatishmëri edhe matutje të qeverisim bashkërisht, atëherë ulemi në vjesht edhe me rastin e mbajtjes së zgjedhjeve lokale, merremi vesh edhe për këtë çështje në mënyrë që mos bëjmë dy herë shpenzime. Zoti Mustafa, ku mendoni se gabuat që u penalizuat në këtë mënyrë nga partneri i koalicionit qeverisës PDK? Unë mendoj se penalizimin ja ka bërë vetveten PDK-ja. Asesi qeveri s'asmo, sepse unë konsideroj që asë një qeveri nuk ka qenë me sukseshme në synimet themelore, thepi, edhe në realizimin e programit qeverisës. Si duket, këtu është fjalla për një frigë nga suksesi dhe për atë që e sa më shpejt dalim prej tyre, sepse këta pastaj mund të na binë në situatë që... Thoni tre... se PDK u friksua nga suksesi ju e në qeverisë? Sigurt. Asë një arsye tjetër s'ka këtu. So fjalla këtu për vendimet më dha. Dhe kërkesa jonë ka qenë që ju duhet të sinqertë. Tregona se cilë është qëndrimi ju i për mocionin. A do të votoni mocion apo jo, sepse këto e në qështjet ndarë. Në qofë se ju e keni mendjen që të votoni mocionin për mos besim, atër pëse ne diskutojmë për ligjin për ratifikimin e marveshës, sepse ju vetëm e rëdzoni vetë këtë ligje dhe thoni pastaj që kjo shkaku që po votojmë mocionin. Dhe këto ishte një kurth, cilin ne nuk e pranojmë. Do të kandidoni sërisht për postën e kryeministrit në zgjedhjet e ardhshme, zoti Mustafa? Po ne do të ulemi në këshillin e përgjithshëm, do ta vlerësojmë situatën si është, do të i bëjmë llogaritë tona, ne kemi unitetin e plot brenda partie, kështu që gjithmonë do të bëjmë mbi bazën e unitetit plot. Po çarkullojnë informacione se jeni në negociata me vetëvendosjen dhe AKR-n për koalicion parazgjedhor, cila është e vërtetë, zoti Mustafa? Po tash do të gjona, kemi të mshëft tani, asuni si qesim në publik gjitha, në vërtet tash s'po i adresoj, sepse me disa kemi, me disa s'kem, por ne sigurisht do të bisedojmë me ato subjekte politike me cilat e shofim se mund të merë me vesh, me ata që gjejmë gjuhën, por që gjejmë edhe mundësi. A mund të gjeni gjuhën me vetëvendosjen? Ta shumë s'po nuk po adresoj konkretisht. Për kundër kritikave të vazhdushme që kanë bënë nga jush? Sepse nuk është koha që të adresoj, unë tash mund të astë përjashtoj, astë shty, sepse nuk dëshiroj që sot të merë mas mos të kuptuar në opinion kjo se ne jemi të mbyllt për krejt edhe të hapër për krejt, por ne gjatë me njështë duhet bisedojmë, në drejmjet vete duhet bisedojmë, dhe bisedat pastaj gjithmonë qesin pashe me kënd mund të bëjsh një punë dhe me kënd s'mundsh. A ka ndo një parti që para praktisht e përjashtoni nga koalicioni mundshëm? Po tash në këtë rast do t'ishte pa kuptim që ne t'ulem e t'bëjmë koalicion me PDK-n. Pas kësaj sjellje që e bëri PDK-ja ndaj LDK-s dhe kësaj sjellje jo parimore, ne ju kemi dhënë shkollë PDK-s gjatë kësaj periudhe se si punohet zhvillim ekonomik. Ne kemi dhënë shkollë PDK-s edhe Kosovës, se si bëhet bugjeti edhe si menagjohet bugjeti. Edhe ne ju kemi dhënë shkollë... Për kundra zi, për dëkëja tha se janë një akademi politike... Edhe ne ju kemi dhënë shkollë se si luftohet korupcion. Edhe si do të sigurojmë që një qeverisje krynë mandatin pa asni antartë korruptuar të qeverisë dhe pa asni aferë
koruptive, do të thotë kjo është shkollë edhe për PDK-n, edhe për tjertë shkollë. Ashtë, e thejmë shkollë, nash akademi, akademi e drëllive, akademi e nërskomcave. Do të thotë përveç PDK-s të gjitha partit tjera janë një opcion i mundshëm për koalicion përfshirë edhe vetëvendosjen? Me disa, në qofë se vazhdojnë me sjellje tila, të themi është problem të qeverisës, mirë po, unë nuk e kësha shfridzu, themi këtë biset sot me ju që unë dvej kufi, ose të përcaktoj kriterë, sepse në qështje të respektit, ne do të kemi respekt gjithmonë njëri me tjetërën, edhe si parti politike, ta shimë në situatë tjetër. Mendoni si do të fitoni zgjedhjet e ardhshme, zoti Mustafa, keni rritje të elektoratit sipas parametrave në teren? Ne do dalim kësaj radhe, do dalim partia parë, sigurisht. Parti për parti, ne edhe herën e kaluar kishim dalë parë. Pse jeni kaq të bindur se do dalni të parë? Po jam shumë i bindur sepse unë jam i bindur që njerëzit e vlerësojnë këtë Kosovë, do të thotë qytetarët tanë janë koshient, janë të tërheqshëm dhe janë të vetëdijshëm. Faleminderit, Mustafa. Faleminderit.